Ano, këto ne kam ndru. Unë ja u kam ndru para 3 ditë. Po. Një zy e parë? A ne nuk zy e me parë, ozën të rrët bateri të gjithë. Direkt të dhoma dëshira, bananet, buken, baterit. Të trija me bë. Bananet, buken, bateri. Po? Kur? Po, po, po. Do bëni foto të kamerë? E s'ma rëva në fitë të A, po, po, hajë. Dhe me thënë atë e vajët nga mundësia e punës që të bësh. Yes! Korona, gjithë ka bërës. Shumë që si bërë. Je për me jetua me vjerën, apo vetëm me bërë me vjerën, me vjerën? Sa? Bërë me të gjithë të onë. A, më thënë këtë që. Do që kam shkuar. Uroj dhe dash zotë i madhë që unë të jetoj me vjerë, me vjerë. Se nuk kam pas mami dhe babi në se jetë. O, që që prishmë, se gjë e buti. Por valet, frit. Unë jam tip që kaloj, kuda shumë kohë në shpi. Dhe gjithë familjen time, kam kaluar në familje shumë të madhe. E gjyshe me të 5 daja, 4 teze. Dhe anë mami, do të thënë. 5 daja, 3 teze, mami, 19 kushërinë. Gjyshi dhe gjyshja. Dhe unë kam pas... Pes, të kam nguar dashuria. Jo, jo, deri në një farë moshë. Se unë për momentin kam gati 12 vjetë që jetoj vetë. Farë. Sa? 12 vjetë vjetë. Gati 12 vjetë. Pra me kur më flisni për punët ato unë qisha. Qa po thoni me, përse kush mi banu? Dhe... Por ama s'kam pas figurat të qëndrueshme në shtëpi. As mami, se mami më ka ikë në emigracion që ku kam qënë 2 vjetë. 4 vjetë se kam pa farë. Pas taj e shumë... Kema 3 vjetë? Jo, do kisha 2 vjetë, pa të më vjetë. Po figurat të qëndrueshme prindërore nuk kam pas në shtëpi. Pra ndaj, kur ti flet për mbesën, ma më putoj të edhe që më ka rritë. Edhe, besoj se të ishte qasja më e madhe që unë do kisha të figura familjes nëse do jetoja me vjerë dhe vjerë. Dhe që kam problema së të shurbejo së të rita. Unë për të bëra të gjithë, shkoj të gjyshi që do fëmbja. E marë këna i singa, më duke sikur futem në punë, shurbej për ditë qka, po. Kërë që ka farë. Ok, këtë të kuptuam një njërë. Të më thëmë ti e gati të jetash me prindit të babit. Dhe kjo është që shumë e bukur. Si jam fare kështu. Është shumë të rrollesh sot. Si jam fare. Është shumë të vlerësu. Mendoj që jam paragjikuese femra që e presin me fik. Ni mund të ketë mos marrveshje kështu, po. Okej. Shumë normale se nuk është e lehtë as për ata. Nëse prindit e babit janë si babi, domethënë je jo më fat. Ka ku ndalën? Jo më fat po gjë bë bingo. Ka ju ndalën? Ka bë bingo, mashallah. Dhe çfarë mendoj që ata të mi jetojnë në Gjermani. Edhe nëse janë. Dhe durosh. S'ke çfarë bën. Jo të i durosh. Po më ke thënë bardhë që jetë ëmë. Po jam e sigurt që një gjë që ka thënë bardhi për shkak të është ti edhe kur njerëzit ndonjëherë vinë të konfliktohen, ti kur e ke mendjen e ndarë, u flet si mik, del si mik edhe kur e mbaron bisedën, që domethënë është e gjitha të aftësia si ti komunikon dhe shpërfaqesh me tjetër. Edhe me i ligu të jetë do thyet një moment se s'ka qa bënë zdo të pickoj gjithë tjetër. Bardi ke vlezër, a? Një vlezër. Thank you.